Dhe do të jemi në këto momente në një lidhje live nga Gjermania me gazetarin Glendi Tafaj, i cili ndjek hap pas hapi të gjitha zhvillimet e kombëtares shqiptare. Glendi, të përshëndes. Përshëndetje, jemi në Kajzerhaus, që i në thënë, aty të sistemuar, po. Glendi, çfarë po ndodh aktualisht në kampin Kuqezi? Po, patët edhe kronikën që pasqyrojnë në farë mënyrë edhe situatën aktuale, skuadra përfaqësuese zhvilloi seancën sfitore në orën 11, ishte një seancë që zgjati pak më shumë, zgjati gati 90 minuta, pra ishte seancë me ngarkesë të plotë servitore. E nisi me ushtrime të zakonshme të nxemjes, ushtrime aplikative, ushtrime shpejtësie për të ngrohur muskujt, më tej hyri në pjesën edhe taktike trajnere duke rreshtuar skuadrën dhe ndarë në dy pjesë, duke luajtur edhe një lloj ndeshje të improvisuar mes dy skuadrave të ndarë të përfaqësuese. Pra 11 mund të konsiderohet ndoshta 11-ja e parë dhe ajo që mund të quhet 11-ja e dytë, më tej vazhdojmë me disa ushtrime goditje standarde dhe mbyllim me ushtrime nga krahët me gjuhën e portit. Pra kjo është pjesa teknike e seancës servitore sot. Në orën 14 ishte në Dim Bajrami një konferencë për mediat, teksa më tej lojtarët do të qëndrojnë në gjatë ditës në ambientet e hotelit. Videoanalizën e kanë kryer dje, parashikohet që mund të ketë edhe një videoanalizë sot për të gjetur pak pikat ku duhet të jemi më shumë kujdesshëm kundër Spanjës dhe më tej është rrjedha normale ditës që lojtarët tanë kanë patur në Kajzerhau këtu, ku kanë mundësinë edhe të traktohen pak me lojra të ndryshme edhe me PlayStation që të gjithë pothuajse e kanë nëpër dhoma për të kaluar më pas ditën e nesërme ku do të kryhet një seancë servitore. Po këtu në Kajzerhau dhe ky është ndryshimi që zhvillohet seanca servitore këtu dhe jo në stadiumin e Düsseldorfit në 15:30 dhe më pas do spostohet skuadra me njëherë me autobus rreth 1 orë 20 minuta, 1 orë 30 minuta rrugë nga këtu ku jemi në Kamen që jemi gati 30 km larg Dortmundit për të shkuar deri në Düsseldorf. Glendi, në konferencën për shtyp në Dim Bajrami e cilësoi Spanjën si favoritën për të fituar këtë evropian, a ka menduar ndonjë strategji ndryshe trajneri Silvinho në këtë stërvitje të fundit? Po, e tha Bajrami, ka thënë çdo lojtar i kombëtares që pavarësisht se Spanja mund mos aktivizojë titullarët, kjo nuk na ndryshon asgjë. Ne duhet të japim maksimumin sepse e dim që kundër një kundërshtari të tillë duhet gjithmonë të bësh më të mirën e mundshme për të marrë një rezultat. Mos harojmë që ne kundër Spanjës historikisht nuk është se kemi patur thjesht përkundrazin e Spanjës, nuk e kemi dalë të shkopusin me gjithë historinë tonë një barazim për shkak të mendësisë që kanë në lojën me topin, e kanë patur që herë tashmë e kanë prej gati 15 vitesh të shtuar më shumë mënyrën e lojës, që është me një rjet pasimesh që kanë bën shumë vështirë punën. Ajo që ne shpresojmë është që mos ketë mobilizim maksimal për shkak se kanë ndeshje 1-8, por kjo nuk do të thotë që Spanja do të nënvlerësoj dhe këtë ka të qartë edhe grupi lojtarëve dhe trajnerëve. Ne Dim Bajrami e tha, ne nuk presim dhurata. Kjo është e vërtetë, askush nuk bën dhurata në futboll sot. Ajo që ne mund të presim është që ne të bëjmë maksimumin, të bëjmë më të mirën tonë, të japim 200% në fund fare. Çfarëdo që ndodh, kjo histori e kombëtares tuaj është histori suksesi sepse me një grup ferri të marrësh një pikë, me një grup ferri ku ke gjasa ta mbyllësh edhe vendin e tretë, duke lënë Kroacinë prapë, nëse Kroacia janë poshtë Italinë është sukses i madh. Nëse kualifikohemi pastaj nuk është më sukses i madh, por shkruhet historia për ne. Jeni ka menduar ndonjë ndryshim në formacion trajneri Silvinho për sfidën me Spanjën? Trajneri Silvinho është jashtëzakonisht hermetik, është i mbyllur, është misterioz, bën lëvizje që edhe për nxjerrje jashtë kauze, çdo që mund nuhas diçka në lidhje me formacionin. Paktën sipas asaj që ne jemi munduar të zbulojmë dhe do mundohemi të zbulojmë aq sa kemi mundësi sepse theksoj katër herë që nuk e kanë këtë problem që ta mbulojnë formacionin. Për shembull, një ndër topo bilidhen me që Mourinho ka folur shumë mirë për Shqipërinë. Mourinho kur ishte tek Chelsea, nuk e kishte probleme zbulonte një ditë para i thoshte të gjithë emrat, këta janë lojtarët që luajnë, këtu i keni. Ndërsa Silvinho nuk ka këtë pjesë, do të jetë gjithmonë i kamuar, por perceptimi dhe jo vetëm perceptimi, por dhe nëpërmjet informacioneve që kemi, është që do ketë ndryshime, nuk duhet të njëjtë formacion. Në fakt, ndryshimet mund të jenë 2 ose 3, por do ketë ndryshime. Po, Glendi, në fakt, po ta krahasosh edhe në deklaratën që ka dhënë trajneri Luis de la Fuente, tha se në ndeshjen me Shqipërinë do të aktivizonte edhe lojtarët e stolit, apo jo? De la Fuente aktivizon lojtarët e stolit, por këtu kemi një ndryshim. Që lojtarët e stolit Spanjë vlejnë të gjithë së bashku 550 milionë euro në mercato. Lojtarët e formacionit Spanjës me Italinë vlenin të gjithë 400 milionë euro. Pra duke bërë llogarin stoli kundër Italisë, gjithmonë po marrim referencë ndeshjen me Italinë. Stoli kundër Italisë me formacionin kundër Italisë vlen më shumë në treg se sa formacioni. Natyrisht lojtarët e stolit janë edhe pak më tepër se sa lojtarët që janë formacion që janë vetëm 10, por për të bërë gjithë kuptojnë që stoli i Spanjës është vërtet shumë i fortë, është i frikshëm. Unë përmend vetëm njërin që edhe personalisht më pëlqen shumë si lojtar, që është
Grimaldo, që këtë sezon tek Leverkusen i dha plot 20 asiste, ishte nga asistmenët më të mirë të gjithë Europës. Kur asistmeni më i mirë të gjithë Europës është në stol, kuptohet që nuk është se linjat e dyta, është etiketa linjat e dyta, por nuk janë linjat dyta, ata janë lojtarë formacioni. Qartë, Blendi, falenderoj për gjitha detajet.